premten në Urban Story. Shumë prej nesh e njohim prej roleve në filmat e dashur shqiptar, të tjerë për meritat e tij gazetareske e regjizoriale. Franca e ka vlerësuar me titullin Kalor si Urdhri të Meritës. Sot, e sillim në Urban Story si enciklopedin e Tiranës, qyteti që ai e do kaq shumë dhe të cilit i ka shërbyer që prej vitit 1985, ku ka pritur e përcjell gjatë dy sistemeve, plot 10 krye bashkiak. Ju prezantojmë në një rrëfim të e të veçantë, të Urtin e Babaxhanin, Walter Gjon. Të gjithë nga politikanë ose nga, si thua, nga figura politike, kur vjen puna në bashki, të gjithë bëhen njerëzorë. Sepse u bien hallet mbi kuriz. Urban Story, të premten, ora 18 në Euronews Albania.